Emisioni Familja ime mbështetet nga Art Motion, Komodita, Prince Cafe. Përshëndetje të nderuar shikues, po takojnë në Familja ime në një edicion festiv pra kushtuar festave të nëntorit, ku e dim që 28 nëntori është kujtesa jonë historike, krenaria jonë kombëtare dhe bashkimi që ne e mbajmë pra të gjallë bashkimin kombëtar. Andaj do të kemi krejt edicionin pra me atmosferë festive, kushtuar pra kësaj dite dhe festave të nëntorit që është pjesë shumë e rëndësishme e historisë tonë. Do eftoj fillimisht Anitën për na prezentuar se çfarë do të përmbaj, por ne do të realizojmë edhe disa intervista që kam pra kënaqësinë ta prezantoj zotëri Jakub Demolli, është rapsod, por edhe ansambli të cilin ai sot ka përgatitur një pikë shumë të rëndësishme, pra ansambli Hajvalia. Do të kemi si çdo herë tjetër edhe një pjesë tjetër, pra ku përmes artit festohen festat e nëntorit. Është Arnora Feza Idrizi, artiste që do të jepë ngjyrë dhe gjallëri kësaj feste përmes mozaikut të saj, 56.000 gurëve kristal dhe shumë çka tjetër do të përmbaj gjithçka atmosferë festive. Është koha ta ftojmë Anitën për na prezantuar materialin e saj. Anita, mirë se erdhe. Përshëndetje Mirjeta. Gëzuar festat. Faleminderit, gëzuar ty edhe gjithë shikuesve që po na ndjekin. Faleminderit për kontributet që ka dhënë. Çfarë na ke përgatitur për këtë edicion? Mirjeta, sot e kemi një edicion mjaft të veçantë të familjes sonë. Unë kam sjellur një material që është po ashtu ka të bëjë me festën e flamurit, pra është balloja shqiptare që shënon edhe 10 vjetorin e kësaj ballo, pra një vit jubilar ka qenë këtë herë. Ky event ka përmbajtur mjaft shumë valle, kërcime, muzikë e atmosferë të bukur. Unë juftoj që gjithë ju ta ndjekni këtë material dhe besoj që atë atmosferë do ta ndjeni edhe ju në shtëpitë juaja, ashtu si unë, siç unë e kam ndjekur. Prishtina mbrëmjen e së martës u vesh me shkëlqim dhe elegancë. E gjithë kjo sepse balloja shqiptare festoi plot 10 vite traditë, kulturë dhe art. Gjatë këtyre 10 viteve, balloja është shndërruar në një prej ngjarjeve më të veçanta të vitit, ku bashkohen artistë, personalitete dhe dashamirës të kulturës sonë nga mbar trojet shqiptare. Në këtë 10 vjetor, ndoshta edhe vite më herët, njerëz kanë filluar me vlerësu shumë, sepse ballo shqiptare ka në veti një mesazh shumë të bukur që thotë mos e harrojmë traditën dhe vlerat tona shqiptare. Mu që kam pëlqen që ballo vërtet ka arrit një jehon në veti, duke i rikthy vlerat tona, duke i rikthy veshjet tona të bukura. Tek trinj po i shohim që çdo ditë apo në për shumë organizime të ndryshme po kombinohen me ndonjë detaj të veshjes kombëtare. Po ashtu edhe në për klipe po i shohim artistë edhe në për shumë evente tjera. Ideja ka qenë shumë vite më parë. Do të thotë prej kur është bërë kjo logo. Kjo është Helena me bles, aty që shihet. Unë kom qenë si fëmijë, kom qenë edhe nxënëse e Delaver Kryeziut, edhe gjithmonë e kom pas në qef do të thotë vallet e bukura, traditën tonë e gjitha këto. Edhe kom thonë pse jo, pse mos e bëjmë edhe ne një ballo ku kemi shumë çka të prezantojmë. Me i bë edhe 100 ballo, neve na duam për mi prezantu gjitha këto veshje që i kemi. Përndryshe, sot për herë parë po i veshi këtë veshje, është veshje arbëreshe, është shumë e bukur. Kemi nda mirënjohje për shumë artistë, për shumë njerëz, të cilët më nuk janë në mesin tonë, edhe mu shumë vjen mirë që kam arrit që ata njerëz nuk po them me i gëzu, po me i nderu për së gjalli, sepse ne kemi zakon vetëm kur të ndrojnë jetë,
ftyra të cilët kanë kontribuar qoftë në kulturë, qoftë në çfarëdo. I kujtojmë mbas vdekjes. Ky edicion jubilar shënon një moment të veçantë, një dekadë për kushtime në promovimin e vlerave shqiptare, të veshjeve tradicionale, të muzikës dhe të artit që na identifikon. Jam Magjistër Zani Mehmeti, etnolog dhe antropolog i kulturës materiale, vim nga Gostivari, është ansambli i njohur, shumë njohur në Kosovë, ansambli Jahi Hasani nga Çegrani, që ju të Kosovës e keni kujtim kampin e refugjatëve kosovar. Vim me kostume tradicionale të zonës së malit të thatë, pollok original, dhe më thonë punime artizanale, punime dore, si që shihni kostumet e vajzave të nusës, ku dominon ngjyra e arit. Ju e dini në Kosovë se në Gostivar nuset dekorohen me kostume ari shumë, dhe keni kostumin e djalit me xhamadan dhe me mënyrën e punimit që është tipike me vijat që janë vijat të Gostivarit dhe të Pollokut. Vim në për herë të pestë në ballë shqiptare. Është më mirë Gostivar dhe në Pollok. Salla ishte e mbushur me energji, me emocion dhe me atë frym të veçantë valleje që vetëm balloja shqiptare dita krijoi. Kjo është viti jubilar, viti 10, unë jam viti 10, unë jam drejtues artistik, edhe jam një lloj bashkëpunëtori profesional i producentës, organizatorës kryesorë të Djeza Kolgeci, s'ka di vetëm shumë të privilegjuar. Qëllimi kryesor ka qenë ta kemi një ballo shqiptare, ku gravitojnë edhe kostumet tona gjitha kombëtare. S'ka po shifni edhe vetë, po edhe vallet edhe këngët tona. Edhe tjetra është, kemi musafir shumë të rrugë, kemi ambasador, ministra. Sonte për këtë vit e kemi edhe të madhen Ilva Mula. Prandaj në moment çfarë natë kemi sonte. Faleminderit Viktorit shumë. Ky event ruan identitetin ton kulturor. 10 vjet ballo shqiptare, 10 vjet kujtime, emocione dhe magji që vazhdon të rritet nga viti në vit. Pra do vazhdojmë tutje rrjedhën e programin me ansamblin e këngëve dhe vallave Hajvalia, që do t'ju ofroj shumë atmosferë festive dhe kombëtare gjithsesi.
Pas kësaj valle të bukur shqiptare, ne do të vazhdojmë tutje me atmosferë festive, duke ftuar zotëri Jakub Demolli Rapsod, vajzat pra të cilat do t'i japim zbukurim në studio son përmes veshjeve kombëtare do t'jetë Alina, Lediona dhe Tiara. Mund të vazhdojmë. Mirë erdhët të mëny. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetë të jeni sot, ta festojmë bashkë pra 28 nëntorin, por edhe festat e nëntorit. Faleminderit zotëri Jakub, faleminderit gjithëve juve. Faleminderit, njëkohësisht ju falenderoj për ftesën që na keni bërë, sepse është një privilegj të jem në Klan Kosova, sidomos për festat e nëntorit. Jeni të mirë se ardhur. A të rego pak do doja të nisja me që pomë dhe vallën bashkë, dëgjuam dhe shijuam këtë atmosferë. Si ka nisur rrua juaj si Rapsod me interesant pak më shumë? Por që du ta me dosh këtë profesion. Une faktikisht e kam si trashëgimi familjore, për shkak se tërë familja është marrë me muzikë, edhe pse s'kanë kënu, kanë kultivu muzikë, sidomos folklor. Unë kam fillu dikon në vitin 85, si kuna këto vojzat e reja kështu, me atë shokën tim në Stretin, kena fillu në programe shkollore fillimisht, pastaj kemi vazhdu me shoshri që kanë qenë ma herët kështu, kena posë grupin Hajvalia, na për koncerte, festivale, tutje, se cilën herë është interesant punat e folklori, veç është një rrugë që vjen të duke u zgjeru, të kërku ma shumë, se që ke bo diçka ma tepër. Do të me do shumë, është punë bege mundimshme, por kërë e donë... Po edhe i ru vlera një fa mënyrë, është një frymëzim, ju jeni frymëzuar nga familja, si duket. Dhe tani po e të rashëgoni tek gjeneratat e reja, që besoj që edhe këto kanë në tregu pak se si e ka nisur këtë rrugtim, ku e shohim që shumë janë të orientuara nga muzikë të moderne të sotit. Si ke përzgjedhur ti ish në ansambël, në këngë dhe valle shqipe? Së porën kam filluar me muzikën, pej që jem kone vogël, më ka pëlqy me këndu. Pastaj kam filluar edhe në programe të shkollës dhe kam dosh me zhvillu më shumë talentin tem dhe ako jam. Ja keni arritur, do thot. Mirë, për juve? Përshëndetje, unë si pjesëtore dhe si valtore ansamblit Hajvalia, kom fillu tashmë që 5 vite, në vitin 2020. Dhe mund me thonë që këto 5 vite kanë qenë ndër 5 vitet më të bukura që i kam posë dhe përvoja më mirë që kam gjatë jetës time, sepse është një kënaqësi dhe një privilegj mjaft i madh që mi kultivu dhe mi paraqit vallët tona kulturore dhe shqiptare në një mënyrë shumë të bukur, do të thonë që me përvojë të ansamblit edhe gjithçka që është kjo, do të thonë më shumë të bukur kulturën tonë që kemi shqiptare dhe cila është mjaft e veçantë. E vërtet. Besoj që edhe ju keni diçka për të thënë. Diçka të bukur. Po, unë jam pjesë e këtij ansambli. Po, unë jam pjesë e këtij ansambli që 10 vite, prej fillimet kur u formu ky grup jonë në vitin 2016. Nuk ka ndjenjë më atë bukur me ta përshkru se arte, tradita që i përcjellëm edhe çatu që i vallëzojnë ana. Po, zotri Nysre, do doja të na shpjegosh pak, na tregosh se sa janë duke u ruajtur këto vlera tek gjeneratat e reja. Po, si që thanë edhe shokët parafolësit tonë, këto vlera ne e kemi obligim edhe kemi marrë një lloj obligimi mbi supet tona që aq sa ke mundësi ta kultivojmë të breziri edhe një kohë pas luftës ndoshta ka pas pak një ramje, po fatmirësisht po shifet që tash dita ditës edhe ju si media tu na përkrah, po edhe ne s'do ta ndalim punën asnjëherë. Edhe kënaqësia jonë më e madhe është kur i shohim kështu brezin e ri, vajza e djem, tu na përkrah dhe tu na ardh rrugëve hapave tonë, sikur që na kemi shku hapave dikuj tjetër, para nesh që kanë kështu. Vërtet, edhe duke bukur, por njëkohësisht edhe është shumë e rëndësishme se çfarë realisht thuani. Përmes këngëve janë dhënë shumë mesazhe, edhe kohë më parë, edhe sot realisht. Cilën këngë ke përzgjedhur sot për ne? Po shisho, mirë e the, për shkak se këtë dim që kena pas një histori, po flasë, popullu në ka pas një histori jo të mirë, kur i në konë robri shumë vite, politike, prej shumë popeve ndryshëm. S'ka pas shkolla, historia ka qene kushzume, s'kena mësu shumë sene që ka u dosh me mësu, por që ka ta kanë ofru tjertë. Kështu që historia, emni i herojve të ndryshëm, kryengritësve të unë, shqiptarë që janë krejtë, që ka ndodhur për periudha ndryshme çdo herë përcjell përmes odave,
edhe përmes këngëve. Njëkohësisht nuk guxoj me harru edhe përmes legjendave, miteve ndryshme që na kanë treguar edhe të vjetit na për Uda Sene, e kanë madhështu ma tepër një emër, një për marrë shembull sikur në një figurë të Skënderbeut ose figura tjera, që kena mendu që është me të vërtet një shkëmb, një granit, një tepër i fushësh i madh, i fort, e kena parapashtu për ata dhe urujt çdo herë për popull dhe çdo herë kanë bo kong për shembull për hero. Kushtuar heronjeve, po, dhe luftëtarëve. Në para se me për kong, deshta nëse ka hapësirë, veç t'ju them sa e përket punës folklorit ose të ansamblit. Si ansambl kemi prezentuar në për vende ndryshme. Na për Evropë, na për, mos flasim për shtetet përveç të një shtet tjetër që kemi ofër. Nuk ka veshje kombëtare ma të bukur se që kanë shqiptarët. E vërtet. Ato vallën që ma heret ajo i përket ma tepër pjesës veriut Shqipërisë edhe të Kosovës. Faktikisht startëm me vallën e Rrugës edhe pjesë tjera që ka të bëj me sharre, me hase, me ajo var pjesë atje. Kështu që, kur i merë e këshyre dhe kostumet aty në rajonë, ose në përgjësi, kur i merë e këshyre dhe vallet tona, dyqysh, ku kemë prezentuna për edhe shtetë ndryshme, janë prit pak më ndryshë se shtetë tjera. E ka një mesazh, edhe vallja e ka një mesazh. E vërtet, edhe ne e pam edhe përmes ballës shqiptare edhe ansambli Hajvalia, pra ishte prezent aty, veshjet ishin të mahnitshme, veshjet kombëtare tona të shqiptarëve ishin të mrekullueshme, po edhe vallet ku vetë se morën pjesë edhe ansambli Hajvalia. Aty ka qenë një privilegj dhe punë për shkak se ju vetë keni qenë prezent edhe ka pos, sigurisht ka pos një konkurencë jashtëzakonisht të madhe për me mujt me prezentu, veç si mysafir, mos flasu për me performu aty. E unë dha rasti me performu aty, ashtë sa mujt, një minutash pak, ndoshta ma shkurt, po me gjithat, publiku e priti shumë mirë, këto vojzat na, sot jenë arvesh me një pjesë për shkak se shumica kanë angazhime tjera, është hapësira, po me gjithat, do të minajt Besnik Naklanit. Gjithse, faleminderit. Se përket këngës që më pyete më herët, kemë përgjellë është një kongë pak ma e vjetë, nuk është e jona, po masi përket me festat e nëntorit, me nësetin të këndojmë. Po e dëgjojmë, me knaqësi po e dëgjojmë. Mballë të arbërit. Po e dëgjojmë. Atë nëse më lejoni nësetit du më afru afrë me. Gjithsesi, mundeni me ndru venat me tjerën. Derisa të bëheni gati me vendet, vajza si ishte për ju me performu në ballë shqiptare? A ishte hira e parë? Jo, për mu personalisht, kom performu ta 3 vjetrasht në ballën shqiptare. Edhe kjo ka qenë një për performancave më të mira për këtyre 3 viteve. Kemi bërë edhe një performancë pak më gjatë me u prezentu me vitin të kaluar. Me thonë ka qenë diçka më e veçantë sepse është më ndryshe, mi po gjithë veshën me motive shqiptare dhe kombëtare dhe do të thonë gjithë është kjo që na bashkon kultura jonë. Do të thonë balla shqiptare është një prej atyne shembujve më të mirë bashkimi kulturave dhe gjitha rajoneve, traditave, veshjeve të ndryshme shqiptare që kanë në rajonet tona. Edhe ruajtja e traditës. Po që shumë e rëndësim. Mund të filloni sot të jeku. E nëntoni do të historike, ditë e madhe pa më varsise, shumë të një me gjithmonë kësaj dite, jetë gjatë vlamure Shqipe. Shohim vlorën e zmanë që
Kemalit, me ty perda e naimit, ko burar ta e boletini. Qendron Shqipja bale flamuri. Jesimor I gjithë shqiptarise, veç një gjakenar jedhe në vena, gjaku e shqipes o me dy grena. Veç një gjakenar jedhe në vena, dy grena. Faleminderit shumë për këtë atmosferë që keni sjellur sot në studion tonë. Do doja të di se sa është vështirë të ruhen këngët tradicionale ku e dim që është duke mbizotruar muzika moderne, dhe pse edhe ata kanë filluar të kombinojnë me motive do thot tradicionale. Ka qenë vështirë. Kur thëmë ka qenë për shkak se kem jetu një periull kur kem këndu kongë doshta me cenzurë ka herë, se na kam përcjell, o koni fazë kur na ma vjetët që e kena pas një fazë shumë të shtirë. Na kam përcjell në për roda, në për gjdo vend, koncerte, u dosh me që kongë me këshyrë, qarë është, ka të bëjmë me patriotizme, diçka për mbajtja asoj, ta ka hjek me neherë pe asë në proces ke mbajtë me prezedu. Tash është ma letë, për shkak se na i kem kushtet i mira, kem televizionet fatmirësisht që mirë me kësi lloj programe për ma shemull. Ka fillu gjdo televizion me pas emisionet të ndryshme, ku kem qenë na si Ansomër Hevalia, kem prezentu me vallë, me këngë, me gjithë shka. Kështu që kur tep mundësi në televizorin, për me dollë, ose në për koncerte, festivalet ndryshme, atëherë të kim ma letë për me qunë një mesazh për mes vallës, këngës, edhe tek publiku, për mes televiziorit ose koncerte ndryshme. Tash është ma letë se ma herët. Atëherë, a keni pasur ndonjë këngë me histori personale që e keni realizuar realisht dhe që ju ka zgjuar emocion të veçantë? Zotri Nusret, ju? Ashtu personale ndoshta diçka jo, po ta shkove të fundit një këngë që e kam realizu, që pak a shumë edhe lidhet edhe me festën e flamurit, është për një ushtar të UÇK-s, ish ushtari i UÇK-s, i cili është i vrarë në luftën e Kosovës, është nga Shkodra, nëse bën me përmend emrin është Hasan Dushaj, edhe ka ardhur diçka domosdoshmë shumë në mënyrë spontane inspirimi se e kam bërë tekstin edhe muzikën e kam bërë vetë, edhe është diçka që edhe një motiv që ne çdo herë kur kanë qenë momentet kemi ditë me u bashku, domethënë si ai nga Shkodra, si nga Vlora, e mos flasim ma për të rejva tona këtu në Kosovë, po edhe prej gurbetit, prej tej Atlantikut, të tu tjek nej, dhe më thonë, edhe kemi ditë me unifiku. E vërtet. E kemi edhe një këngë nga Tiara që ka përgatitur, dhe besoj që edhe regjia është gati, dhe ju Tiara.
pjek fëlloka e se dik baroti, shpor kajtin ton moli dyshe qan. Me një tron, me një ushtri fëllone, me një tron, me një ushtri fëllone. Lavdo gjergjo Skënderbe dragoi, krau yt o gjithit për forcohe. Gjithku janë armisht o ishfaroste, lopti yt o brez pas brez ju knofte. Gjithku janë armisht o ishfaroste, lopti yt o brez pas brez ju knofte. Gjithku janë armisht o ishfaroste, lopti yt o brez pas brez ju knofte. Faleminderit shumë për atmosferën e krijuar dhe këngën e bukur. Uroj që të kesh shumë suksese në rrugtimin tënd. Atëherë me drejt fundit të kësaj bisede realisht me që kemi shumë çfarë të flasim, por cilat janë vlerat më të mëdha që ruhen përmes këngëve? Përmes këngëve, kënga jonë, sidomos folklorike, ka të bëjë me histori të ndryshme, thash edhe më herët. Ajo historia përcjell përmes këngëve, thash. Në folklor përdoren edhe këngë lirike, këngë epike, epiko-lirike, këngë krishnike që i quajmë na. Domethënë çdo sen është këndu përmes folklorit. Kanë ditë edhe rapsodë më të vjetër me këndu dashurisë për shembull, pse jo? E kanë përcjell përmes sharkisë ose qytetisë. Për ata, përveç që është si vlerë jona instrumenti, është kënga shqipe, melosi që kem na dallum prej, po flas për popujve tjerë, përmes soj parasitet edhe veshja. Se çdo herë kur shku për shembull rapsodi ka pasur edhe veshje kombëtare me vete. Kështu që edhe kënga, edhe veshja e ka kompletu edhe si vlerë çdo herë momenti kur e ka ditë që është një shqiptar, se ballon veshja jo prej gjithë tjerëve. Gjithsesi. Mirë, do thot përfaqëson historinë, dashurinë dhe gjithçka tjetër përmes këngës. Nëse keni ndonjë porosi për gjeneratën tuaj, do thot të re, të cilët kanë përgjetur ndoshta këngë dhe valle të tjera, mund të thuani me që jemi në fund të këtij edicioni. Gjithashtu, sikur edhe na që kemi bashkangjitur dhe po i kultivojmë edhe po i ripërsëritim, po i rishfaqim kulturat tona, ju kisha ftuar edhe gjithë bashkëmoshatarët pse ju edhe këta që më atë se na më inkuadru tash, edhe me s'është një gjë mjaft e bukur edhe kemi gjithë brenda vetes, pse ju mos më shfaq. Po pra, nuk është vonë, kurdo që vendosin të i bashkohen ansamblit. Faleminderit për kohën që keni gjetë, për atmosferën e krijuar, ju dëshiroj shëndet dhe shumë suksese. Para se ta mbyllum, se besoj që është edhe minutat e fundit për këtë emision. E shpresoj që do të fshihemi pra në episod. Do takohemi gjithsesi. Unë në emrin tim personal dhe në emrin të ansamblit, gjithë shqiptarë, kudo që janë, njëkohësisht edhe klan Kosovës, ju, gjithë